Mi mbroma të nderuar të leshikues, ja ku jemi këtyre sërisht në studion Adria Sport, pra pikrisht unë Adrianet, dhe sot do të flasim kryesisht për futbolin, do të flasim për javën e 18 të kampionatit kombëtar të futbolit e cilë është luajtur për gjatë fundjavës, ndërkohë që në pjesën e dytë do të flasim dhe për zgjedhjet të cilat do të zhvillohen nesër për presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit. Për të diskutuar rreth këtyre dy temave të cilat janë të përbashkëta me njërin tjetrin, kam të ftuar sot në studio Artur Korrikun, gazetar. Mirëserdhe Artur. Mbrëmje. Fatmir Tarën, vëzhgues në Federatën Shqiptare të Futbollit, ish gjyqtar i FIFA-s, avokat. Faleminderit për ftesën. Dhe Justin Bespalla, trajner. Justin, mirëmbrëma, mirëserdhe në studio. Le ta fillojmë pak me javën e 14, me javën e 18 të falit të kampionatit kombëtar të futbollit. Korrik, si e peti këtë javë përmbylljes të javës së 18? Tashi neve na mendon na shkon për herë ke ekipi i qytetit tonë. Mirë, le të prezantoj edhe rezultatet dhe njëkohësisht edhe renditjen sipas Kukës i Flamurtari 1-1 u luajt në Kukës, Laçi Teuta 0-0, Lushnja Luftëtari 0-0, Skënderbeu Vllaznia 4-1 dhe Partizani ka mposhtur Kamsën me rezultatin e ngushtë 2-1. Skënderbeu kryeson tabelën e klasifikimit me 40 pikë, i ndjekur nga Flamurtari me 32 pikë, i treti vjen ekipi Kukësit me 29 pikë, Laçi në vend të katër me 28 pikë, Partizani në vend të pestë me 27 pikë, në vend të gjashtë është Kamza me 26 pikë, në vend të shtatë Flamurtari Luftëtari me 23 pikë, në vend të tetë është Teuta me 17 pikë, Vllaznia në vendin e nëntë me 15 pikë dhe mbyll tabelën e klasifikimit të ekipi Lushnjës me vetëm 10 pikë. Po. Siç thashë më përpara që java që sepse kampionati pati një pauzë dhe rifilloi në fundjavë, patëm rezultate. Kjo në fakt është java e dytë mbas pauzës së kampionatit. Sigurisht, po pati një pauzë. Ekipet erdhën me pretendimet e vetë sepse jemi edhe pasi ka marru fusha ajo u zhvillua edhe një fazë, le të themi mini fazë përgatitore. Patjetër, po jo, po qen edhe neshët e Kupës Republikës, po ishin edhe kjo jaf është edhe me mbylljen e mërkatës të mërkatës dimërore. Kështu që ekipet morën masë se cilë si pas mundësive të vete që të arnonin ato defektet që konstatuan gjatë nga shtatori dhe deri në janar kur u bë dhe mërkatoja dhe kanë kuptohet që kanë dhe pretendime të tyre, ka pas jo vetëm lëvizje lojtarësh, po ka pas dhe lëvizje trajnerësh. Për shembull trajneri Durrësit është Nica, nuk është më Gugashi. Dhe kështu që ekipet u munduan që të performojnë ndryshe nga ajo, sidomos ekipet që kanë probleme. Dhe Durrësi për mendimin tim arriti rezultat pozitiv, sepse fusha e Laçit është një fushë e vështirë, dhe unë mendoj që ky është një hap i mirë për të arritur objektivin që është një vend mes tabelës dhe mos rënje nga kategoria. Ndërkohë që Partizani u rikthye në fitore me Kamzën, edhe në përballje në shtëpi, le të themi. Në shtëpi ka, po Kamza ka qenë një ekip i vështirë gjatë gjithë këtyre, pra ka qenë një kockë fort për gjitha ekipet e tjera. Kështu që edhe Partizani duket sikur do fillojë të shërojë problematikat që ka pas shfaq, sepse dihet që Partizani ka pas shumë oscilacione. U prit një Partizan i madh në fillim të kampionatit, me emra të bujshëm në pankinë dhe në drejtim, siç ishte Moxhi apo siç ishte Juliano që ishte i shkollës Juventusit e tjerë, por që i zhgënjeu gjithçka si me blerët e lojtarëve, lojtarët performuan dobët, nuk arritën objektivat edhe atë performancë që ishte pritë nga sportdashit, por duket se diçka kanë arritur tash në dimër, është kthy ky sulmues i famshëm Çani, mas dëmtimet që ka pas, dhe shohët është e curin. Pra, do vazhdoj do dy neshe i soj Partizani, apo jo? Do vazhdoj, pra, do ketë vazhdimësia, apo do jetë një fitore, pasaj humbi, pasaj si që ka ndodhë, dhe më përpara. Pra, shpresojmë që Partizani të rikuperoj, pra të ketë një bilqim vazhdimësia, si do qofë, le do e lefush. Për mu ekipi që po më zhgënjen në këte kampionat, është ekipi i Shkodrës. Vllaznia, u poshtë pra, nga Skënderbeu me rezultatin e thellë 4-1. Jo vetëm nga rezultati i thellë, po Shkodra ka vite që noton në turbulla,
që ka zhgënjur tifozërinë vet, pra nuk është në rëndësinë e emrit, dhe humbja që pati në fushën e saj ja komplikon shumë ecurinë, sepse do luaj neshë jashtë fushës vet, ekipet janë të forta, kështu që Shkodra është kandidat serioz me këtë ecuri për të rënë nga kategoria. Është vetëm 2 pikë më poshtë Udës. Ndërkohë që Vlora, durrësi luajti jashtë, mori pikë jashtë, do ka ndeshje brenda, pra është më favorizuar për të marrë pikë. Gjero Kastra nuk arriti do të vazhdoj formën e mirë fitore si arriti më për javën e shkuar që kundra Skënderbeu. Mundi Skënderbeu në fort pësoj humbje, kështu që edhe skuadra luftare do vazhdoj mendojën me oscilacione si ka qenë edhe performanca e saj nesh edhe e kalume. Vlora është ekip i fort, është ekip si vjet është ekip i fort. 1-1 u ndal në Zekir Ymeri përballë Kukthit, kampion. Vlora si vjet është ekip i fort, është ekip i fort, është ekip serioz, ka një staf serioz dhe që mendoj se Vlora do vazhdoj pozitivisht deri në fund. Kurse Kukthi me trajnerin e ri me Pakul filloi mirë, por që në fushën e saj bëri hap gabuar me ekipin e Vlorës. Kështu që kampionati është i vështirë, sidomos kjo periudhë deri kur të marrë kampionat do jetë shumë e vështirë sepse skuadrat do luftojnë dikush për të marrë pjesë në kupat e Evropës, sepse për mua vendi i parë është i blinduar dhe Korça është kampione. Po kurse do luhet për vendet që marrin pjesë në Europa League, pra në kupat e Evropës, por dhe për të mos rënë nga superioria, sepse kampionati me 10 skuadra me këtë formulë që kemi neve të nxjerr rjeshtoje shumë shpejt, por dhe të ngjitë klasifikim shumë shpejt. Pra mjaftojnë dy rezultate pozitive dhe ngjitesh, sepse është vetëm sasia e skuadrave që po edhe diferenca është shumë e ngushtë. Pra ky është një panoramë dhe ajo që është për detajet do flasim pak më pas për po shumë më ngrofi rezultatet të Udës. Avokati ju si e pat të jap të 18 kampionatit kombëtar të futbollit? Jo, tre barazime, vetëm dy fitore. Partizani fitoi dhe fitoi te Skënderbeu. Në këtë aspekt un do të dal në drejtimin tjetër në këtë javë dhe në javën e parë të fillimit të kësaj faze. Ajo që është për të vlerësuar dhe për të kthyer është se gjykimet ishin në lartësi të dur. Pa të fatin që të isha në ndeshje. Pa kontestime në pret, isha në ndeshje po në Vllaznia dhe Skënderbeu ku përball pra mirë, ishin një trishe. Le të bëj një rezume të përgjithshëm këtu dhe pastaj kapim këto detaje. Them që është një kampionat interesant. Lufta për mesin e tabelës, siç e tha dhe fakti lufta është edhe për titullin, sepse të edhe skuadra... për titull, sidomos nga ekipi i flamurtarit ndihet akoma rreziku i vendit të parë. Nuk është herë, por nuk është vonë. Them që java në javë do vëshësohet edhe gara. Pra det një gare fort, qoftë për kreun, qoftë për fundin e tabelës dhe qoftë nga skuadrat e renditur në fund të klasifikimit ku them do jetë një luftë shumë e fortë midis skuadrave siç është Lushnja, skuadrës tonë të qytetit të Durrësit, Vllaznia, Gjirokastra po dhe skuadra e Laçit. Gjithsesi Laçi është në vendin e katërt me 28 pikë. Nuk është shumë nga sepse ashtu që si tha dhe Turi, me dy fitore, tre fitore katapultohesh dhe shkon për herë në vend ku rrezikosh. Gjithsesi është për të theksuar kjo fazë, ky kampionat tregon seriozitetin, forcinë e kësaj gare dhe megjithatë dëshirën që kanë ekipet për të dhënë atë që duan dhe objektivet që kanë. Jusni tre barazime, vetëm dy skuadra kanë fituar, Skënderbeu dhe Partizani. Lushnja nuk shkon për te rezultatit bardh 0-0 në shtëpinë e saj, ndërkohë edhe Laçi është bllokuar nga Teuta me rezultatin e bardh 0-0. Kukthi ka ndalur flamurtarin e ecurinë e mirë të flamurtarit në këtë javë të fundit, por megjithëse edhe gjatë gjithë ecurisë së kampionatit. Tre barazime, dy fitore për ekipeve ulltuese do të thotë që kampionati sa vjen dhe vështirësohet. Dhe ekipet nuk tolerojnë në lojën e futbollit, por mundohen që të marrin më të mirë. Në këtë aspekt përgëzoj edhe Teutën që me barazimin e marr në Laç tregon që po shkon rrugën e dur nga ndeshje në ndeshje. Shpresojmë gjithë që Teuta të arrijë fitore nga ndeshja në ndeshje, mos të jetë në fundin e tabelës. Po përsa i përket kreut të klasifikimit, Skënderbeu 40 pikë, 32 Flamurtari, 29 Kukthi, 28 Laçi, 27 Partizani.
për mos futë thënë edhe kamp edhe luftëtare që ka 26 edhe 23 përkatësisht. Ka garë për titula, po le temi është vrarë gara. Për mu personalisht si shtha Arturi, gara për titull për mua personalisht është mbyllur. Jam vetëm 8 pikë larg në fakt. Janë 2 ndeshje që do përballen me njëra tjetrën në dy skuadrat e para të tabelës. Prap sa do që të mundohet Flamurtari, ekipi Skënderbeut për mua është kampion. Është kampion nga të gjitha anët. Jo vetëm futboll, por nga të gjitha anët. Është i vetmi ekip evropian që përfaqëson Shqipërinë në Kupën e Evropës. Krahas kësaj edhe infrastruktura apo edhe gjithë komponentët janë. Prandaj thash nga të gjitha anët flasim favor të ekipit Korçës. Është ekipi më model që përfaqëson Shqipërinë jashtë saj. Artur, si të dukë penaltia në Kukës? Kundra Flamurtari. Dyshimt. E penaltia dyshimt. Po, nuk... Shiko, neve... nuk du t'i vej epitete, sepse jemi mësuar të shimë me sulmua me arbitra e tje. Shiko, bote nuk është budalache që ka fillu të sofistikoj infrastrukturën për të kontrolluar lojën, sepse janë gjyqtar të mëdhej. Ne kemi fjalën, për varin. Patjetër. Për teknologjinë. Po, bota kur bota vjen, neve shiko, bëjmë krahasim. Penaltia në Kukës apo penaltia në Liverpool të tanë. Flagrante fare penaltia. Pra që këto janë gabime njerëzore që ndodhin. Ajo një penalt, por më flagrante ishte dhënia penaltisë në Liverpool se sa ajo e Tottenham. Pra me Tottenham se sa ajo e Kukësit. Kështu që për mendimin tim teknologjisë gjithçka, sepse këto janë dhe gabime subjektive, gabime njerëzore, nuk e shef, ose shef keq. Pra sy të gënjen. Dhe fakti që për shembull në Itali, në Gjermani është vendosur sistemi VAR, ne kemi parë me 10 gola, me 10 penalti të anulluara. Pra që e ka dhënë për momentin, është konsultuar me atë, e ka kthyer mbrapsht. Ka dhënë gol, e ka kthyer mbrapsht se është offside. E ka dhënë penalti, e ka anulluar sepse s'ka qenë penalti. Pra, kur atje që ka më shumë si them unë ty, cilësi futbollistike, ka gjyqtar kalibri që majnë Champions League, majnë kampiona dhe gabojnë në mënyrë fëmijërore, me fjalë të tjera edhe këtu ka ardhur koha ju mendoj që teknologjia të thot fjalën e saj. Ne jemi mësuar që këtu në Shqipëri që ne fajsojmë me ka dhënë nga Shqipëria. Janë e ka shit, e ka bletë e tjerë. Pra ne vëmë epitete. Kështu që teknologjia për mendimin tim është e domosdoshme për të mbyllur herë për gjithmonë këto gjëra. Ajo që se e shoqëruar me një rregullor se kush ka drejt të shofje, kush ka drejt konsultohet, sa herë mund të konsultohesh me atë sepse pastaj loja bëhet televizor VAR edhe nuk ka shefën futbol. Pra, i bjerë pak niveli dhe ritmi lojës. Po eksperimenton bota e qytetërume. Ato po eksperimentojnë, si që kanë akoma në fazin eksperimentale, dhe rregullore akoma nuk është tabu, pra nuk është e përpreshme, ato do korrigjojnë dhe do shohin, do gjenë atë formulën magjike. Por VAR-i është domosdoshëm me thonë gjithë drejtuesit e lartë futbollit. Është domosdoshëm dhe mbyll gojët e të gjitha që bën aludime etj etj. Por unë shoh aty që çdo gjyqtar, për shembull, pjesë dërmuese e vendimeve që ata japin gabim, ato nuk e japin gabim se duhet japin, e japin gabim sa shuaj shikojnë. Dhe është pra ku në Shqipëri thotë të jashtë. Shqipëri akoma se kemi atë. Në Shqipëri themi që gabim me dashje. Dhe dham e Bon Castillo është i bler arbitri, e ka shitë. Kto janë epitetet që mund t'i vënë arbitri, nuk ka. Kurse unë mendoj që në pjesën dërmuese gjyqtarët dhe gjyqtarët tonë të superiores, sepse kategoria 2 ka mëkatet e vet ose kjo, si thon, tash i e kanë ndruar, ne kemi pason kategoria parë, kategoria 2. Tash i themi superiore kategoria parë. Dhe kategoria 2, kategoria 3. Kategoria parë fjalë, ato pastaj të tjera, ato aty ka më nxyrë pastaj. Atje ka më nxyrë pastaj ke kategoritë inferiore. Atje ka rrafje, përplasje. Ishte edhe rasti kulturës, nëse kuptohet. Kurse ke kategoria parë që unë ndjek sepse monitoron edhe nga shtypi nga televizori. Me pa Tiranën, me fjalë që ka bën një ekip simpatik dhe unë ndjek shumë. E jep televizionin shtetit atë kategorinë e parë. Dhe unë ndjek se që ka mundësi me ndjek, shumë neshe i kam pa aty, shof që dhe aty ka gabime pastaj, aty ka gabime dhe me dashje. Pra gjykimi aty është për, po se kemi aty, e kemi në vend tjetër atë, e kemi ke vari, pra ke teknologjia që krasë rritjes përmisimit infrastrukturës futbolistike që përbën Shqipëria, sepse kemi të stadiume të shumë të mira, për shumë Elbasane, Shkodra, përbën stadiume në Tiranë,
stadiumi Dinamo që mund të ashtu. Pra ka stadiumi do bëj Korça, krahas gjithë kësajt, unë mendoj që ka ardhë koha që mas një të edhe mja për para. Të miratohet, pa tjetër, të miratohet edhe këtu të futet edhe, sepse është futbol, është sportit dashur, shqiptarët e shohin futbol. Në qëse nuk e shkojnë, në shkojnë stadium, në televizor ki bindin që janë me mire, që shohin kampionatin shqiptar. Pra ka rasti për shembull që kur ka ndeshje të bukura, kur luan për shembull Korça me Vlorën ose me Korça me Partizanin, ku kishte kështu rivalitet, e kishte përplasje të fortë ose me Tiranën, edhe shumë ne janë lëviz telekomandat nga ndeshjet e huaja, kanë shku kanë patë. Pra ka pas pra shqiptarët e duan edhe futbollin. Gjithsesi, pavarësisht nuk do të shtosh turit. Po fatmirësi si gjyqtari i FIFA-s. Krahas teknologjisë. Çfarë mendimi keni për kolegët tuaj? Pikërisht pra, krahas teknologjisë për cilën është e domosdoshme të futet në fushat tona sportive, por detyra mediale dhe detyra e përhershme ngelet tek performanca, tek përgatitja e arbitrit. Sepse edhe thuhet që vendimet kursore në fushën los i ka arbitri, kështu thotë edhe rregullore futbollit e FIFA-s dhe UEFA-s në kapitullin 5. Pra, shumica e rasteve edhe tek ne, si kemi një brestëri gjyqtarësh tash, ku ndër të tretë janë tre gjyqtarë të ri me moshë dhe në aktivitetin ndërkombëtar të FIFA-s. Pra, gjykimi nuk është më gjykimi i viteve të shkuara. Them që ka përmirësime, her pas here organizohen seminar, në seminar në fund të organizuar tash nga Federata jon në sektorit garave para dy javësh para fillimit të kampionatit u vë theksi tek vendimet e gjyqtarit. Nuk janë të lehta sepse gjykohet për disa momente sekondës, por them që gabimet që vijnë në fush më shumë janë gabimet të vendosjes të pozicionimit të keq të arbitrit, të mungesë në disa raste të përgatitjes fizike sesa të konceptit që bëhet me dashje. Unë nuk jam dakord sepse jo si ish gjyqtar, por si sot si vëzhgues, pa ta rastin në neshtën Vllaznia Skënderbeu, ku një penallti e dhën për shkakun në favor të skuadrës Skënderbeut, u vanë ju ishit, ishit me detyrë vëzhgues, po, isha vëzhgues i federatës në ndeshjen Skënderbeu Vllaznia luajtur në stadiumin të Shkodrës. Po pse u luajt në stadiumin e Shkodrës? Nuk siç mora informacion sepse është pjesë e punës së delegatit. Sepse janë datë detyra, delegati merret me organizimin, me mbarvajtjen, ndërsa unë merr me vlerësimin teknik të arbitrave dhe të asistentëve. Thash që ishin gjykimi mirë, gjyqtarët u vlerësuan pozitivisht, pra ka dhe gabime. Por ajo që duhet të theksoj, të paktën i bëj, domthonë, me koshenc edhe spektator ose telespektator që na ndjekin nëpërmjet televizorit tuaj simpatik, që koncepti me dashje, gjykim me dashje, koncepti që desh ose nuk don gjyqtari, nuk ka. Këto janë gabime që vijnë si rezultat thash i mos përgatitjes, i mos vlerësimit të ndeshjes, i mos studimit të një ndeshje më parë të ekipi për të parë vlerat pozitive dhe negative. Thash gjithsesi, puna nga vit në vit po shkon drejt rritjes dhe thash krahas armatës së arbitrave më me përvojë që ka në Federatën Shqiptare aty ku jam unë në pjesën e Super League, ka dhe gjyqtarë të ri të cilët po marrojnë akademinë ose kurse kualifikimi të cilët drejtohen nga ish gjyqtarë të FIFA-s si Sokola Reci, si Bojar Pregja, Albano Janko, pra them që nuk kemi keq me gjyqtarë. Është për të theksuar që këtyre kushteve të arbitrave po i shtohet edhe mjedisës sportive. Sot janë fusha stadiumit të cilën është gjuna të mos gjykosh. Po s'ka lidhje shumë me infrastrukturën jo, gjykimit. Jo, do të thot shumë sepse për mbarvatin, për zhvillimin e ndeshjes ndikojnë shumë faktor, pra nuk vetëm ndeshja gjykohet nga arbitri dhe asistentët, po gjykohet i themi në kompleks nga vëzhguesi, nga delegati, janë gjithë i themi ne promotor për zhvillimin e një gare, për zhvillimin e një fair play në fush. Ju si ju sa ndjeni këtë gabime me dashje të gjyqtarëve këtu në Shqipëri? Ju vini trajner futbolli, ju si trajner të paktën, po edhe pjesa e lojtarëve, sepse kur e shikon që ka të kundër arbitrin, pastaj janë ndeshje të luajtura që për mendimin tim gjyqtari duhet japi vendimin më në sekondë. Ne e shohim nga televizori disa herë dhe prapë nuk jemi të bindur, është apo nuk është. Jo arbitri që ka duhet ta japë vetëm në sekondit vendimin, është apo nuk është. Nga arbitrat, si tha dhe Fatmiri, është bërë një hap përpara, është krijuar edhe akademia e arbitrave së fundi për të nxjerrur arbitra me nivel të lartë dhe jo arbitra të marrë nga rruga edhe të bëhen arbitra.
është hapur akademia dhe shpresoj që niveli arbitrave vitet e ardhshme të jetë në aty ku duhet. Prandaj them më, se ne jemi mësuar, si thaa dhe Turi, çdo vendim i arbitrit është i shitur, e ka ashtu, nuk e llogarisim që arbitri gjithmonë arbitrat janë nën presion, nën presionin e presidentëve të klubeve dhe në presionin e shtypit. Se çdo vendim dhe çdo ndeshje që shkon dëmton njërin dhe favorizon tjetrin normalisht. Jo, le, jo, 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 kam këtu çdo ndeshje që shkon për shembull në favor ose në kundër të një ekipi tjetër, në pa të parë del arbitri, është i shitur ose ka marrë urdhër. Që lexojmë shtypin e ditës dhe rubrikat në kanalet e tjera. Jo, ne shkruajmë ç'a deklaroni ju si trajner, si futbollist, e pastaj po prandaj në presionin e gazetarëve, në presionin e presidentëve të klubit. Prandaj them unë që puna e arbitrimit në Shqipëri është shumë e vështirë. Më pëlqeu shumë ajo fraza që tha Justi Turr në lidhje me justifikimin e trajnerëve. Duan të justifikojnë veten dhe fajson gjykimin. Këtu do ta kapon. Shikoj, ne bëjmë një rezume të paktën të 4-5 kampionateve të fundit që i kemi ndjekë. Mirë. Ose 3 kampionateve të fundit, po themi, se memoria nuk shkon aq lart, por ne themi kush më thot një rast që një ekip, për shembull, e ka fitu kampionatin kot. E pa merituar, ja ka dhënë arbitri. Ska. I ka marrë korça me diferencë pikësh. Edhe i kampionat që është heq, është heq në tavolinë për gjë tjetër. Por jo se ka qenë gjyqtari që i ka dhënë ndeshje, i ka dhënë korçës edhe ka penalizuar ekip tjetër. Nuk ka pas rivalitet. Ska pas, para kampionatit nda. Më thuj një skuadër që ka zënë vendin e dytë, edhe që ja ka marrë të pamerituar një ekip. Jo, ka qenë Kuksi, pra këto kanë qenë skuadrat që kanë Partizani, pra nuk ka pas. Dalim këtu e fundi. Një skuadër që e kanë zgjedhur Federata e Katërisë, s'ka pas. Më thon kota, edhe Tirana që doli, çfarë ka Federata Tirana? Ke gjithë të neshë këto vitet e fundit, gjithë të ke parti në një trajner kur fiton thot o arbitri shumë mirë, majti korrekt. Po ka fajin arbitri. Po këtë po them pra. Ja, do ta analizosh se është pëlqej kjo fraza, po pëlqej sa fshihen dal pra, sa fshihen arbitri, sa fshihen trajner të bëbë. Mora shembull, ka parti një trajner thot, fajin e ka ekipi, arbitri ka qenë korrekt. Mora shembull të dy ekstremumeve. Mora ato që kanë trajnerëve do ta analizosh. Dhe pjesa poshtë pra. Dhe nuk këtu duke bërë analizën, sepse edhe ne jemi pjesë e analizës. Me fjalë, por nuk jemi ato që e marrim përgjegjësinë direkte, por ne kemi përgjegjësinë morale që flasim për sotë dhe bëjmë nuk ka fituar dhe nuk është penalizuar në një që ka dalë. Flas për 4-5 kampionate të fundit, nuk flas për përpara. Sepse përpara kemi e thamë edhe më parë ka pasur gabime të mëdha, ka pasur orientime. Këtu të paktën këto dy pjesë nuk kemi parë që të ketë pas gjëra flagrante. Dhe ato për shembull justifikimet të trajnerëve që jo ne bërë, kuptohet që do mbrojnë punën e vet. Po. Pra do mbrojnë, do justifikohen se është mirë ajo, është mirë, po jo pa se jet bash mbi gjykimin. Kjo është ideja. Shikoj, ideja është kjo që ka drejt, ka shumë drejt të është ndryshimi midis trajnerëve shqiptar edhe trajnerëve jashtë shtetit. Ja më gentleman ata. Ato për shembull, ata pranojnë humbjen. Shikoj, ato e pranojnë dhe dytë edhe kur i bën padrejti, se kemi pasur dush atje. Po ju bë klopit para dy ditësh. Ato thon nuk merremi ne me gjykimin. Me gjykimin. Para ato janë zgjuar, është dhe politika. Nuk akuzoj drejt për drejt. Absolutisht, që është bërë, është bërë padrejti, është qeçare fare, për shkak si rasti Liverpool. Si e shoqëroi Klopi atë ndesh vetëm me një nxjerrje llape, gjuhë, kaq me fjalë bërë, edhe i tha të gjitha me aq, me fjalë që ishte gabim, por nuk as tha që trajner ne bën Castile. Aq etj, nuk analizoj fare ashtu me fjalë, tha ishin 3 pikë të humbura nga ekipi jon. Në. Kështu që edhe kështu që duhet tu kurse këtu për shkak të trajnerëve, pse këtu ka presion të madh nga presidentët e klubeve. Ka shit trajnerëve se këtu nuk respektohen rregullat e lojës jashtë shtetit që trajneri edhe po u penalizuo, është kontratë merr paratë, nuk ka
Perëniqja heq degë sepse hedh në gjykim ndërkombëtar. Po duhet të kesh, duhet të kesh pak morale. Po duhet vi pak duke ne kjo që trajnerët ndjen veten të mbrojtur, edhe ligjërisht. Jo ti ketë në dorë presidentin dhe thotë unë të heq të fragaroj ty. Si funksionon kjo pjesa e trajningut në Shqipëri justi? Gjithmonë siç ndodh këtu në Shqipëri, të huajt janë më të privilegjuar. Nuk kam parë. Se vinë me sanksione, vinë me letra ato. Vinë me letra. Kurse trajnerët shqiptarë. Po jo, gjithë pafarësisht janë të do të ndërpresë çik. Pse nuk e hoqin në mënyrë ceremoniale kuksi trajnerin serb bashkë ndihmësin e vetë. Po e hoqin të ndihmësin dhe çapunën po diktoi thaj. Po çfarë ka mund të? Ka qenë në kontratë, ka qenë në kontratë. Me kontratë, marrë kontratë. Mirë se ai dha dorëheqjen. Kështë e pranoj për të nuk e pranoj, kupto? Ajo ti Leo... Kurse trajnerë shqiptari i heq mirë telefonatë, tur. Leonida, edhe në regulorën e lojës... Trajnerë shqiptari ki heq mirë telefonatë. Mirë telefonatë, po. Ki trajnerë shqiptari që presidenti nga lartë që nuk i thotë. Po, po, e djeti. Pse nuk i thotë trajnerë shqiptari? E ke fjanë për... Në Superliga, po për në Liga... Në gjitha të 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 ku do tjetë? Ndryhë president në lartë? Jo ndryhë. Flasin? Normal që të flasin kundur trajnerit. Pse nuk flasin kundur trajnerit ujë? Ky është ndryshime që më të thëmë. Kanë më te pa autoritet atë. Jo, për janë të mbështetur nga linë nëntare. Janë të mbështetur edhe, për ti ki edhe lojtarët shqiptarë, ti ki edhe lojtarët shqiptarë që gjdo faullës e gjdo shuaj ki të arbitrit. Kelitar që luin... Po këto trajnerët e ujë kur vinë, kanë avokatët e vetë të arë. Vinë të organizuar në vrilja njësi me kontratët dhe të jume. Këto shkojnë atje e kërkojnë, ato i qepin gjithë shka burë. Êshtë ka që dosje... Janë agjensi... Janë dy palë dosje. Janë agjensit, janë noterët, janë avokatët e tjerët i që marjnë për sivrë dhe janë të përsektu me këshu. Gjithë detyrimet dhe detyrimet. Qa detyrim është ka klubit, qa detyrim është ka trajnjeri? Kur prishët kontrata, si prishët kontrata? Cilët janë sankcionet? Po hiku njëri, po hiku tjetër. Janë të qepë ma të punë dhe bodën ligje dhe majnë. Se së është bodën ma e mirë. Po i ka ligje dhe se respektojnë ligje. Kurse ke neve, për shumë, a i mjefton që ta marri trajnjeri dhe thot ti do vishë trajnjeri ke ekipim dhe kjo trajnjeri lumëtorohet dhe shkon. Mas duja është? Hajde ule mjerë vladë shikto. Ti shkruj mjerë gjithë këtë gjera. Të ke dhe një institucion nërgontarë që i monitoron gjitha këto gabime dhe pasaj shive ti, e heqe pëse heqe do të eja shumë me të fishkëllujme atë trajnjerve. Dhe pysi vetër mi se do majtë dy trajnjerve se me roke, këte që do heqe dhe atë që do vejë. Po ti ke pas kuksin, trajnjerë shqiptari ishte... Pa, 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 me lëpada. Kam mendimin që... Kurse trajnjerë dhe ujë, humje, dhe drejqen, jo nuk e përnojë. Dersa kore kontratë. Ka të bëjë më shumë... Në cilësini avokatit, Fatmisi duhet të të mamë. Ka të bëjë, Gjokdo, si mas informacionin të kam dhe asajt bazë ligjore, të gjithë lojtarë, që ofshim të trenjerë, drejtus, që vinë për shumë, nga jash, vinë në përmjet agjensive ku kërësore bjetosh baza ligjore, përpilimi i një dokumenti ku shkruhet në mënyrë eksplicite çdo gjë e qartë. Dhe prezidenti e ekipë, apo i skuadrë, është detyruar të përmbajë këtë dokument. Sepse zgjidhe sankcionet, ai nuk kërkon këtu në komisionin e disiplinës, po i kërkon direkt UEFA, organi më i lartë i futbollit. Dhe ku e ka shumë qartë që ai fiton gjyqet. Ndërsa tekne kam përshtypjen, ky është mendimi im, nuk mund të, mungon ai bazë ligjore, mungon ai sankcion, mungon ai detajim i gjitha elementet kryesor për një trajner apo futbollist, në të cilën të saksohet ajo siç është. Pra nuk mund të amash një trenjerët në herës përstu. Gjitha administrata i klubi rëzik janë të palishëm gjithë, pa hajtë. Pra thash, nuk hynë në mërtimin e klubeve. Sepse dhe trenjerë, më falë, ka dhe trenjerë shqiptarë që kanë një performansë shkëllqyshëm. Kanë performansë të cilët po t'i qosh, për shumë po t'i pajisë me dokumentacionin, sepse më sa vjunë licensa e trenjerët njifet dhe në Europë. Apo jo. Pra, ka shumë trenjerë pasionantë që punojnë ditë e natë. Dhe ka shumë trajnerë shqiptarë, jo të dëgjuar këtu në Shqipëri, po që... Që punon njashtë. Pra, thëmë që kjo handicap, i themë në, kjo lapsus i një mungese, i një bazë ligjore shumë të sakt, ka ndikuar që shumë trajnerë shqiptarë, për shumë të përfundojnë, për shumë mas dy nesë, trajnerë, të jenë të papëlqyer nga presidentet. Gjithësësi është për të parë, se thamë, futbolli evolon me futbolin, po evolon edhe përbërës ose njerëzit të cilë janë ngarkuar në përklubet, ma si thëmë do konsolidohen me i bazë ligjore akon më të fortë. Që falë të kishë në vend me thëmë, të korik?
Këtë do e thoshe që, po them që me që do të diskutojmë atë pjesën e dytë, që një nga pikët që duhet kishe në strategjinë e vetë këto kandidatët për të marrë drejtimin e federatës futbol, pikë e kjo ishte legjishmëria e lojtarve me klubin, pra të drejtët e federimit, të drejtët që kanë klubet militar, etjere tjerë, dhe trajnerët, pra... Ato janë mërë... Janë mërë... Duhën saksionon... Pse nuk zbatonë? E shë lojtarë, këmë që e vetë lojtarë. Sa tu, sa të rion, të ju gjyqeve... Bota është ndjeshtë... Po jë në kërë tje, unë avokati, o, Justin. Jo, jo, avokati, ti lerë një avokat, pa thoj avokat. Pra, po, më shumë të dalish pse me humje se sa. Po pse dalish? Po sepse ne shqiptarët çu i bëjmë punët, po ne i bëjmë të nxituara edhe nuk edhe pastaj gjitha janë të lidhur. Edhe kontratat e lojtarëve, edhe kontrata e trajnerëve me presidentin. Po të gjitha çdo stabi edhe qoftë të mjekët. Siç ishte kjo që i mori flamurtarit Ernest Gjoga. Po i mori lekët. Po pra i mori pra. Nën vlerëson gjërat, nën vlerëson. Kupto? Është ajo që tha Korriku para që i bëjmë gjërat shpejt e shpejt. Po bëjmë gjërat shpejt e shpejt, nëse me që na të rriti atë të fillojmë punën e pastaj lekët mbrapa. Ku ka perëndim? Pa ditur, pasohet që mundësia dhe për shembull një nxitim aty. Ai ky lojtar jon Sadiku që luhte te Varshava, 25.000 euro rrogën muaj. Kokëm kokë lekët, dy neshë luajte, tre neshë. Se spati performancë pozitive që e shiti ke Levadë, 25.000 euro. Kështu shkoi shtypi polak. Se këtë thotë e jam si Ferrari nga rasht. Në shëtë me thotë, që do të me thëmë me këtë shprejë këtë? Sepse nuk kam lujtë, pra kam si Ferrari nga rasht. Dhe i gazetari polak, e analizojë dhe duhet marri, unë tisha si drejtu se verë tullë shenë gjyqty, sepse performansë jo dhe nuk është si Ferrari, Ferrari ka performansë shumë pozitivë. Ti ke lujtë këtë, të ka futë ka qërët, ka bëgët, ke bëgët e më dy gola, gjëse qarë do më shumë, ke mori 25.000 euro, ke qenë nga lujtarët më të paguëm. Pra e kam fjallën që edhe pse aji nuk jep të rezultate, ishe marrë për i tërgjë dhe nuk i mori leket kokrë më kokrë të gjitha nga klubi. Pra bota është shumë e ndjeshme. Shumë e ndjeshme ka shi ligjen, nuk lullë me ligjen. Sepse sankcionet dhe... Kurse këtu në Shqipëri, diçka nuk shkon. Diçka nuk shkon. Diçka nuk shkon, Jusi. Nuk tu nuk do asë një këtë botë ligjë sportit. Po pse nuk duan këtu? Po qale verdje kanë? Po humin gjithë pa përreshim humin. Pa ne nuk duhet që të futet ligjë sportit. Po këshu anomalitët da lejmë gjithë djetën. Anomalitët da lejmë gjithë djetën. Ja, unë do t'ishtë me Justin, këshu. Ndo shta u shprenë në gjunë një futbolistit vjetër. Jo, ka drejt Justin dhe ka përbën kurrisë. Justin ka përbën kurrisë me mjërë. Nuk do asë ligjë të futet ligjë sportit. Them që nuk hartohen mje pra. Nuk thellohen në nënshkrimin ose në përpilimin një kontratën. Nuk ma merë me ne që asë një të dëshiroj që mos batër ligjin. O mirë, nuk është sporti kontratën mirë. Ligjë sportit do të nga themeli. Ne, Jusit, si kësh mendimi Jusit, unë nuk do të ishte dakord, do të ishtoj të. Jusit ka përvojë. Nga përvoja, po i flasim për një kohë ku Jusit ka qenë, dhe si Jusit shëmbu si të njërë, nuk më të flasim kur ka qenë futbolist. Unë them këshu, që sot për sot, në përpilimin e i dokumentacioni, për të arritu një kontrat, një marveshje, midis punë dhënsit dhe punë marsit, do tjetë baza ligjore e përpiluar dhe saksuar mirë. Që do të thotë? I kanë gjitha më mirë, në bazën ligjore, do të kanë gjitha të shtë. Ndoshta papsia, ndoshta nëmblesimi, skepticizmi. Kështu e duan të Justin, thotë kështu e duan ata. Kështu e duan që mbjetojnë. Pse nuk e bë për kapim qeverinë ligjën e sportit? Pse nuk e ashtu? Nuk e di si funksionon, po them kështu, çdo klub thëmun ka një bazë ligjore. Ja, përshkruzi Federatës Shqiptare të Futbollit, duhet dish diçka çka ka ndodhur aty. Po më nuk ka drejt Federatës Shqiptare të Futbollit për ligjin e sportit. Nuk ka drejt. Ligji bë parlament jo. Po parlament. Ta bëj parlament. Çfarë kërkojnë këta? Ku e ka kërkuar Armando Duka vite. Do flasim pa përzier tani. Ligji i sportit, ligji i sportit, e di se ligji i sportit. Si është ligji i sportit? Që gjithë presidentët i bie para përgjegjësive. Po. Ti president, sa do të josh për një fa, për një kampionat? 2 lek futi te kjo llogari bankare, që çdo futbollist tjetër marrin lekët fundmuaj. Marrin lekët fundmuaj i administro banka ato. Po këto nuk duan. Nuk duan nga gjitha anët. Në ligjin e sportit. Ligji i sportit, bëhet ligji i sportit. Futbolli del në mënyrë perfekte. Po këtu që ka problemi futbolli shqiptar pra. Po ligji i sportit pra. Nuk ka drejt, nuk ka lidhje federata për ligjin e sportit. Ta kërkoj federata që ojë, kjo është ide. Po nuk ka kërkuar federata. Ta kërkoj. Më bëte. Ta kërkoj federata. Më këmbgulet ta kërkoj.
derisa të arrijet, sepse ky është një handicap i madh ju thonë. Ora kemi futboll, ne kemi futboll që e quajmë profesionist dhe nuk është profesionist. Po, po, po. Pse nuk është profesionist? Sepse përderisa gjithë klubet e Shqipërisë varen nga bashkitë, nuk varen nga privati. Presidentët e tjerë, që këtu kemi ala futboll si kornë. Ti ke pa edhe presidentët që kanë ardhur Budallaja më thotë tull lekët. Vjen kryetari i bashkisë sot hikti thotë se ato lekë që kanë xhuxhë, jo, ai nuk e pretendon sepse para punës s'ka drejt mbi stadionet. Stadionet janë të gjithë bashkive. Po pra, ai nuk ka terren, si do ta marrë? Si do ta marrë presidenti? Me çfarë kriterë? Edhe hezitojnë, nuk e marr thotë ai. Po pra, po marrë, sepse as s'ka më si të drejtë. Po pra, le të them unë. Se kjo psoi trajneri ai ky presidenti i Tiranës, i vësoi lekë Kalili. Po i vësoi lekë në stadion ora. Po ai Partizanit, Xhani. Stadiumi doli që ishte, stadiumi doli që ishte i bashkisë. Gjani, nuk ishte edhe i terren që kishe, jo mor. Ka ul lekë lekë, që ka ul lekë lekë që iku deri në gradë funit. Kjo pa as terren, as ekip. Kjo pa as ekip. Insistoj, mos njoja e mirë e bazë ligjore, sjell dhe pasoja. Pra, nuk mund të hedh lekë dhe të investoj në një stadium kur fare mirë dhe fare thjesht dihet që janë pronë e bashkisë. Pra, defekti i bashkisë janë mirë të sjell bazë ligjore. Defekti kryesor është mos njoja. Mos thëdhimi, mos konceptimi drejt që ligji është ligj, nuk mund ndërtosh ti pa një bazë legale, nuk mund ndërtosh atë është lek nëse ti nuk arrin një kontratë bashkëpunimi midis kujt punëdhënësit dhe atij që do të ndërtoj. Nuk mund ndërtosh ti dhe atë është lek kur s'ke një akord midis institucionit dhe ti si klub që përfaqëson. E ke akordin me bashkimin e mirë. Dakor pra. Por shumë vjen kryetar tjetër thotë, jo, një shembull çfarë një bashkëpunimi un shoh këtu në Durrës midis drejtuesve të punojësve dhe stadiumit pa ose të presidencës me bashkinë ku të dyja palët kanë një akord mirë, hidhen financojnë njëra me tjetrën por ta rikthejnë pa terrene, pra kjo është ideja. Tash, do të bëhet diçka që diçka si mas informacioni është një nga më të vjetrit më mirë. Pikërisht pra. Nga më të vjetrit ka mos them nga më i vjetri, më i vjetri që është i kampionatit shqiptar, ka harxhuar lekë. Po pra. Kupton? S'ka të drejtë për mendimin tim, s'ka të drejtë asnjë që të afrohet te klubi i futbollit të Durrës. Gjithsesi, ajo që unë ngul kam, pasioni, dëshira për të arritur ato programe që janë larkpamëse dhe ambicioze që kanë presidentët e ekipeve, nuk mund bëhen, nuk mund të realizohen pa patur një bashkëpunim. Ore, bashkëpunimi është për të themë dhe, është mund të jetë i vit, dy vjet. Pasi i teket kryetarit të bashkisë sot hik ti thonë se marrin bashkëpunim. Nuk pa më merr. Po kanove pra. Nuk më merr Gjanin, nuk më Walter Fushën. Po pra. Shkodër, po tash kanove pra. Do, kanë dalë disa herë, nuk ka precedent sa duash ashtu po. Bashkëpunimi mund të jetë i vit, dy vjet. Pasi thotë jo këtu, se do të morin këtë edhe presidenti vet. Po, si çikoj Elbasanit. Po, hije pra se s'ka. Nuk e përballojnë dot. S'ka, po nuk doli ligji i sportit apo i futbollit këtu. Bota është fleksibël kjo punë. Çfarë ndodh për shembull? Ndodh që kur falimenton klubi, s'ka më lek presidenti tjerë dhe e lën klubin, e merr bashkinë menaxhim. Bashkia më në mënyrë modeste, sa raste kemi neve. Morim rastin më signifikativ Atletico Madridit. Para se më mor Simeone, ishte ekip për faqet zez kuptimin e financave. Ekipi kishte shumë dobët. Ekipi dhe mori bashkia. Erdhi trajner klasi, e ndërtoi, tash janë ngarë ata, kush do ta marrë? Pra e ka marrë njëri, po ishte edhe të tjerë pretendent me marrë, sepse shkoi finale Champions League, se mori kampionatin. Sa akoma ekziston si klubi bashkisë? E marr myllën ata. E myllën pra, e morën tash. Po kur e morë? Kur u rrit? Kur u rrit dalon e marr thotë ai tjetër. Pra ashtu Tirana nuk e merrshin. Tash e kanë marrë dhe është për të ri. Po e kanë fjalën që kështu funksionon. Parma në Itali. Falimentoi Parma në Itali. Shkoj, ato kanë ligje tjera, ato meqense nuk dhan rroga, ka falimentuar tash Vicenza. Meqense ato nuk dhan rroga etj. President heq dorë, ekipi shkon në kategorinë D. Pastaj fillon njëjtë në kategorinë C, vazhdon lojë njëjtë në kategorinë B, me fjalë dhe tash po pretendon me dal. Pra, në këto raste i marrin bashkitë. Po në raste kur fatkeqe kur s'ka më president, nuk i del njëri për zot. Pra, ligji është fleksibël, nuk është për shembull që edhe ti presidenti dhe ky presidenti është i përjashtëm. Jo, edhe ai është i përjashtëm, sepse varet se sa e ka ai takatin, a ka fuqi me pagu, a e pagu futbollistët, a respekton kontratat, a jep rrok trajnerit. Në rast se gjithë ato shkelen,
automatikisht është i largu, me largo ligji, e largo gjykata, e largo gjykata sportive X, sepse s'ka zbatuar këto. Pra është dalim kjo teoria që duhet bërë ligji për sportin. Ligji për sportin ka shumë kapituj. Edhe ato rregullojnë gjithçka, marrëdhënet e gjitha gjëra, edhe bëhet shtet apo bëhet, edhe futbolli bëhet me statutin e vet, me ligjin e vet, siç kanë gjithë sektorët e tjerë. Edhe presidentët e ekipeve do kanë përfitimet e veta. Po sigurisht që po, edhe do ketë rregull. Do ketë rregull, do ketë edhe ardhët e klubit do jenë më të larta. Kur merr një ekip, ta pyesësh veten mirë, e ma apo sa ma dot. Ishte gjitha i Marat dhe dorzoi. Ishte gjitha i Berlusconi dhe dorzoi. Se vjen momenti se po jam nuk po bo ligji sportit nuk është. Nuk është thonë që ti je president. E tham, ato mund bëhen 4-5 vete. E tham. Mund bëhet si bord. Pa shumë siç e financojnë Barcelonën, siç spanjollët financohen me bordë, financohen me grupe aksionerësh. Nuk ka një, disa ato edhe humbjet i marrin përsipër bash dhe nuk është dëmtim i madh. Kur ti nuk realizon objektive dhe ke harxhuar, sepse janë 10 investitor, nuk është vetëm një, Italia ka një për shembull, dhe ai edhe gëzon, po dhe hidhurohet kur humbet shumë, edhe shkon drejt falimentimit. Kurse ata e kanë gjetë mënyrë tjetër, janë 10, 15 donator që hudhin parat dhe e gëzojnë dhe fitoren bashkë, edhe humbin edhe bashkë. Pra dhe kur humbet në para, dahet për pjesëtohet për disa dhe nuk është katastrofik humbja. Mirë, me shpresën se do të rregullohen gjatë mandatit tjetër të presidentes Federatës Shqiptare të Futbollit. Nesër janë zgjedhjet korrik. Pikërisht do të zhvillohen edhe si vjet në Hotel Adriatik këtu në Durrës. Nuk e di sa informacion ke rreth organizimit dhe rreth zhvillimit të votimeve. Shiko, këto janë votime të mbyllura, siç janë federata ose ç'a do të them votime të mbyllura, sepse do votohet disa, sepse është nuk janë votime politike siç do të që gjithë populli merr pjesë sepse në votimet e mëdha. Këto janë votimet mbyllura, pra është një cik, është një qark i mbyllur, është futbolli. Dhe është si të themon ty, sektori i futbollit. Siç bën zgjedhja e universitetit për rektorat. Pra këto janë rreth i ngushtë. Rreth i ngushtë. Kështu që edhe informacioni që vjen është kuptuar me cungum sepse edhe vet interesi nuk është si në ato zgjedhje. Pra kemi parasysh të gjëra. Tashi ajo që kemi arritur të ndjekim është çfarë na sugjeron shtypi dhe gazetarët sportiv, sepse ne nuk është se kemi ndjek hap pas hapi lëvizjet e dy kandidatëve kryesorë që janë Armand Duka edhe Bashkim Fino, po që kemi lexuar, jemi informuar, kemi parë listën e votuesve, sa profesorë ka Tirana, sa ka Durrësi, sa ka do ta zbërthej pa fatmi, atë që është. Ato i kam lexuar sepse janë votuar me fjalë dhe është bërë edhe ka pas edhe debate televizive, kuptohet të reduktuara në një apo dy studio televizive ku të dy kanë shpalosur, po edhe janë përplasur me idetë tyre, por edhe me mënyrën se si po bëhet fushata elektorale. Fushata zgjedhore, ka pas edhe akuza kundër akuza, dikush ka akuzuar për abuzime me financat, pra kjo është akuza e sfidantit, ka shi presidentit ekzistues, tjetërë thot që ti po përdor grupe të fuqishme, njëzit të for dhe për pra, ka marrë karakterin një fushatë elektorale politike, akuza kundër akuza, programe, etj. Njëri akuzon se ti ke votues fiktiv, tjetri thotë se si janë fiktiv, janë të lishëm. Dhe kështu që mirë po, nëse është ajo lista e votuesve që është botuar, unë nuk e di sa zyrtare ishte ajo lista që kanë botuar këto portalet, aty dilte që të gjithë këto kryetarët e këtyre shoqatave të futbollit ose OJQ-ve si i quajnë këta të zonave, futbollit ata do të votojnë. Për të votuar do të votojnë, po varet sa do të njohë gjykata pasaj zgjedhjet. Fatmir, ju keni qenë sot, në ambientin e Hotel Adriatik atje ku disi pas informacionet, për atje edhe veni është i themin shumë simpatik sepse bëhet në një nga hotelet më luksos në qytetin Brigadat Durrës, Hotel Adriatiku. Është zgjedhur edhe të tjerë Adriatiku. Do të thotë që përgatitjet janë të mira, por ajo që unë duhet të theksuar sepse
rrallë në bje rasi duke qenë dhe pak larkë, duke qenë dhe, pavarësi se unë jam antar I bashkimit të arbitrash shqiptarë të futbolit, sepse ne kemi një president, kemi shoqatën tonë, me cilën ne nuk as votojmë, as nuk marrim pjesë, por Hajqi Thaturi duke qenë se është një asamble, një rreth I ngushtë, pra në kuptimin figurativ. Si funksionojnë zgjedhjet? Për shembull, lista kandidatë të cilët janë shpallur. Kush voton, kush nuk voton, si merren përpara? Po, marrin pjesë përfaqësuesit e 66 të delegatëve të cilët kanë drejtën e votës. Këto janë 66 delegatë kanë të drejtën e votës në votën për votuar dy presidentët kandidat për presidentët. Prej tre kandidatëve për presidentët. Po, president, pa. Edhe Hala ish arbitri I futbollit, edhe dy zotrin të Duka dhe Fino. Ky Halo doli nga shoqata jonë arbitrave të futbollit. Që si njëri ish arbitër, kishe dëshirën dhe zëdhin për të marrë pjesë në këtë garë, është I drejta e kushdo e përcakton ligj të marrë pjesë në çdo garë, gara është e hapur, e lirë, dhe domanë mund kanë ndodhë. Por, them që janë dy kandidatë potencialisht fortë, Jo, përveç se kandidatët, po them në mënyra dhe... Këto janë pra 60 të përsaktuar nga asambleja, që I përsaktuar asambleja, sepse bëhet asambleja e federal, pra e themin e gjykë këtyre... Pra zgjedhjet do filloj nesër në orën 9, qëfar do vazhdojmë? Kanë një programi punës, bëhet I themin e një rezume e aktivitetit dhe bugjetit që ka rëtësirën, ka hargjurë ose ka konsumu kjo federata, bëhet plani perspektivën, të thash, programet e detajora dhe pastaj kalot në votim. Në votim, janë gjithë njerëzit janë të pajisur me dokumentet përkatës, ku thëmë, si që gjithë zhjetë tjetër, thëmë që do të shkojë si mas atyre norma dhe standardeve cilën vetë e tërgonë dhe dy profesorë të UEFA-s dhe FIFA-s që do të marrë nesër pjesë këtu, por ajë që thëmë është një garë e fort e bukur. Duke vlerësuar dy kandidatët me potencialet, si që dëgjova ishin edhe të dy ekonomistë, të dy me një klasë. Pra, dy ekonomistë, dy me një klasë, le të fitoj më I miri, thotë Fatmiri, për ju si si... Qëfar mendimi keni lidhe me dy kandidatët? Ora, kam... Pse duhet ta fitoj Fino dhe jo Duka, dhe pse duhet ta fitoj Duka dhe jo Fino? Për mendimin tim... Avantajët dhe disa avantajët. Si lidhe, s'kam as... Asi gjo kundra Fino si njeri, si person, si politikan, nuk kam as eshu... Po kam... Kundështim me Finon që të vjen nga politika, futet në sport. Ju kini dhe sportistë, tash më mereni dhe kini marrë dhe rolin e trajnerit, nuk duket pak e bezdishme kjo ideja e futjes së një kandidat nga politika katapulton në federatë. Prandaj për të them, nuk kam asgjë kundër figurës Finos, si politikan, si njeri, s'kam asilluj kundështime, për kam kundështime që vjen nga politika, futet në sport. Ne kemi vite që politika ka desh futën sport, po ka pas një reagim të ashpër nga UEFA, si që ishe edhe rasi në të shtate që ne 5 vjetë të dënuam. Apo e rëto? Po të një gjoj. Prandaj po them që kam ledzuar edhe në portale, kam ledzuar shtypin e shkruar, kam ledzuar edhe televizionet për shoqatat sportive. Këto shëqatë, që e në të shëqatë? Këto shëqatë sportive... Pojmari do të vergjoni të thotë që... Ja, ta shpikojnë. Më shpikojnë që. Këto shëqatë sportive mbajnë gjallë aktivitetin e fmive në mbarë Shqiprinë. Shëqatë sportive. Shëqatë sportive janë, për shemë, unë që umë shëqatë sportive. Ekipim. Shëqatë sportive? Shëqatë sportive. Unë e kam shëqatë... Dhe pëse s'pas këtë drejti votoke? Më falë pra, unë që umë shëqatë sportive. Ekipi Arturit që shëqatë sportive. Të gjithë kampionati jo profesionist, jo profesionist, pa, mire ka. Të gjithë kampionati amator I Durrësit është mbledhur në një person. Kupto? Dhe nga gjithë rajonit apo I vetëm I Durrësit? Durrësit ka Krujën, Kavajën... Një rajon. O, mire, fali se këndër burë, se se gjionë e rajonë përpizis. Po, fali se këndër në nana teknike... Prandaj, këto shoqatat që bëhet gjitha e buj, mbajnë gjallë aktivitetin sportiv të fëmijëve në gjithë Shqipërinë. Në kombinatin amator të Durrësit janë mbi 60-70 ekipe që marrin pjesë. Dhe është përfaqësuar dhe kemi ne si... Kë kemi përfaqësues ne? Agron
Kërçovën, Agon Kërçovën. Agon Kërçovën. Kupto? Një njeri, një mësus, një trajner, një njeri i respektuar. Tirana ka Sulmemen. Sulmemen, kupto? Nuk janë që marrin gjithë pjesë. Nga gjithë liga amatore e Tiranës e Durrësit janë zgjedhur nga një përfaqësues. Dhe sa shoqata janë këto gjithsej? 9. 9 shoqata në gjithë Shqipërinë. Kupto? Pra ne po them që unë na bindem këto shoqata nuk kanë hyrë tani. Sa vite kanë? Këto kanë qenë vite që kanë qenë futbollin. Dhe këto kanë votuar rregullisht, rregullisht. Pra ne habitem dhe më vjen habi edhe çudi që bo gjithë e shumë për shoqatat sportive. Se ka një problem tjetër këtu korrik, se këta paktën si pas mbështetësve të Zotit Fino dhe stafit ti që ka mrapa, a i thotë që nuk janë të lishme këto shoqata. Nuk janë të lishme, a i referohet këtu faktit që nuk kanë kryer transakcione bankare. Shoqata janë ato. Ato janë. Po ta kupa ka një lloj fondesh ato. Unë kocbanët. Qoftë për fondet e bluzave ose të uniformave që kanë. Bëm një analizë. Nuk janë të regjistruar në gjykatë. Bëm një analizë para disa javësh apo. Po, para dy javësh ka qenë. Po, ashtu për këtë punë dhe nga ajo kohë deri tash kuptohet që shkalla një ofis është rrit. Sepse jemi ajournuar me informacione. Këto shoqatat me çfarë lexova un, ishin ekuivalente me zonat e futbollit në Gjermani. Ke pati për shemb kur japin ato rezultate neshjesh, zonat që luajn futboll ato. Pra ato janë zona veriut, Bavaria, rajoni. Është një gjë. Pra ne kemi organizuar kështu. Pra me sa kuptova un, dikur kanë qenë ekipet e moshave zinxhiri që ushim neve. Edhe kishin shumë trajnera që mashin trajnonin skuadra në Durrës, kishte disa lagje, në Sukf kishte, në Shijak kishte, kudo kishte. Të gjithë këto quhen zona futbolli, zona rajonale futbolli amator. Dhe këto janë fidanistët që nxjerrin elementet e futbollit për tarë në rrethe. Pra, elementet madje në Albania që kemi, madje në Durrës, jo ato që blejmë nga rrethet, pa ato që nxjerrim vetë. Pra kjo është, dhe në këto kushte un kam konstatuar që nga ajo periudhë që u bë kjo zhurma, ka një heshtje, sepse duket se ato e fituan të drejtën, u ligjëruan edhe moralisht, jo vetëm ligjërisht, por edhe moralisht, pra nuk ka më kundërshtim. Pati dhe deklarata të fuqishme nga njerëz me personalitet botën e futbollit, siç ishte deklarata e Sulejman Memës, një figurë e nderuar e futbollit shqiptar, si në fushën e futbollit, ashtu edhe në fushën e treningut, edhe në atë të komentatorit sportiv, para të analistëve sportiv. Ai tha që e shpjegoi një nga ato që dëgjova ishte kjo që thash unë, dhe kuptova se ku rrit, pastaj pjesa tjetër nuk i hy si e tha që ishte tha, po mas këtyre zërave pati një heshtje edhe nga kampi Fino. Pra këto e fituan për mua të drejtën morale dhe legjitime për të qenë votues nesër të pakontestueshëm. Sepse edhe fundi të gjithë këta që po të kapësh një ka një, të gjithë janë figura që kanë lidhje të hershme me sportin. Nuk janë figura të marrë nga rruga dhe dike vototi këtu sepse më duhet më vota. Jo, nuk është ashtu. Ato janë njerëz. Po kanë vite kryer. Pikërisht pra, sepse edhe tjetrën nuk i dishim mirë edhe shikoj, futbolli është botë në vetë, organizimi është botë në vetë. Ne vetëm e njohim shumë pak organizimin të poshtë me fjalë. Pra, federata është një qeveri vetë. Ne shohim vetëm futbollin fushë, pra. Federata që ka të gjithë këtë piramidë me fjalë, nën veten e vet, ajo është maja piramidës dhe ndërtohet gjithë piramida, pra ajo është ajo që drejton ose bazamenti ndërtohet gjithë, si dush merre, dash me kokë poshtë, dash me kokë larg me fjalë, si dush pa të dalim kë ajo, është qeveri vetë. Pra ka rregullat e një qeverie vetë. Edhe kështu që nesër për mendimin tim rret janë të davaritura, është pastruar nga këto paqartësit kjo punë, dhe tash mbetet gara nesër pra votimi. Tash problemi është po këtë dëmi ai drejtën edhe fëmijëve që luajnë nëpër. Nuk besoj nuk besoj se do ndodhë kjo. Jo, mirë, unë alona ashtu shpresoj që mos ndodhë, po këtë dëmi ai drejtën edhe fëmijëve të Durrësit, fëmijëve të Tiranës që përfaqësohen te ajo federatë që kontribuojnë gjatë gjithë viteve. Tash jemi këtu 6-6. Si nda kjo 6-6? Këto persona që janë analiza, Leonida, këto persona që janë në krye të shoqatave rajonale të Shqipërisë. Janë njerëz. Jo, janë po kanë përveç janë njerëz. Jo, kanë qenë vite, nuk është puna që si staturi
vje kjo zjedhe tani, ikin ato bi me pal tjetër. Këto kanë qenë qysh zjedhe të përpara. Po historikisht janë njerëz me bagazh, njerëz me potencial që kanë dhënë shumë për futbollin e tem. Nuk është denjë të merr në përgoj gjithë personalitetet e shoqatave që profesionin Shqipërinë. Fatmir, lart e poshtë qarkullojnë zëra se zgjedhjet nuk do të njëjtë. Qoftë leti fitoj Duka, qoftë leti fitoj Dofina, sepse të dyja palët do t'i çojnë në gjukat. Unë nuk di se sa si, po, jo, dakord jam, por do të thoj edhe të paktën nga baza ligjore, duke ditur që jemi 24 orë para një gare. Jo, si 24 orë, se 12 mëtorje me tani. 12 mëtorje, pa, e them një ditë për parë që nesë do të jenë zgjedhjet për kandidat për president. Se ti qënë kur kalon ora 12, 24 orë, i marrë me ti. Po, do thoj që të paktën, për mua si jurist, nuk mundem të shpres, sepse del në kuadrën e një fushate për cilën 24 para. Jo, absolutisht, nuk kërkoj mendim, sepse... Unë do të thoja këta, kam besim që dhe jetë një gare bukur. Kushtet janë të mira. Gara, do të bëjmë boks. jo, sepse edhe niveli, thash pa, niveli i pjesëmarrëve, niveli kandidatëve të imponon të duhet një gare bukur. Mirë, pra, ma ke pjesë e politikës, sikur duhet të shikohet programi i të dy i presidentëve dhe çfarë programi thonë më burse? Po si kam pas, si kam gjuhë. Çfarë programi? Çfarë programi të ketë finë më burse për sport? Jo, si kam gjuhë, jo, unë them fitoj kush më tani. Po thonë mendimin tat ju. Kush mendim, unë nuk kam mendimin kjo për finë, mund të realizohet ato programe që ai thonë. Ai para është ajo. Po për mua nuk i realizon ja. Ideja është që ne të bëjmë atë ligjin e sportit që ti atë le të bëj parë. Ju mund të jepni mendime se do të kishim bërë me që është tifos ka gjithë zjarë i sportit, ka gjithë vite në parlament, do të kishe zonë fjallën e vetë, do të kishe dalë tifos i zjarë i sportit që të regulohen gjërë të futbolën shqiptar. Kështë tifos është, po nuk është iniciator? Unë kam lexu edhe në shtypë edhe portalet e internetet që këto nuk e varen shumica e shqiptarve nuk dun qëfar punë ka bo. Çfarë punë ka bërë presidenti ose thonë jetë gjatësia. Shiko, kjo pjesa jetë gjatësia me punët e sportit dhe ecurinë e futbollit janë të ndryshme. Unë abitem, ka edhe shumë futbollist që tremen ose nuk shprehen lirshëm. Unë kam vujt vetë, kam qenë në ekipet kombëtare nga moshët e vogla deri komtare. Te komtare ma. Unë abitem se si këto edhe futbolistët të tjerë nuk shprehen. Se çfarë ndryshimi ka pas futbolli shqiptar? Çfarë ndryshimi ka pas ekipet komtare? Çfarë ndryshimi ka pas terrenet e stërvitjes? Çfarë ndryshimi ka pas fusha e futbollit? Arturi e di si ka qenë fusha e futbollit në Durrës. Të gjithë e dimë atë, nëse kemi gjithë. Sigurisht, unë kam vujt, unë kam vujt vetë me ekipet komtare. Më përpara. S'kishe ku stërvitje, ku lartë. Po jo, më nuk kam vujt rradh parë, kam vujt nga veshja. Ne ishim me bluzë me mont shkurtë pa muku, edhe me pal tuta. Kur atje ishte ftoft. Kupto? Po tani ka ndryshuar gjëra. Ke, po në rregull pra, po kush ka ndryshuar? Kush ka ndryshuar? Federata po ka ndryshuar. Në rregull pra, po ne po them që duhet dalin. Është rritur në mënyrë perfekte, në mënyrë model. Është rritur se unë kur bëjmë stërvitje të aneksit ke qeve me lujt tani. Gjithë fëmijët kanë qeve lujt. Ne ishim me shtuf. Bëjmë stërvitje me shtuf. Fusha e dorësit u mushte me ujë, kërcen dhe topi, të që i është bot tapet. Kuto? Fusha e dorësit ka dy anekset tani. Mund bëhet edhe i treti. Kupto? Pra, është investuar. Është investuar goxha, është investuar goxha. Dhe pra ne po them që shumica duhet ta falenderoj presidentin aktual. Mos thotë ka punë presidenti. Ne po themi që ai. Jam ja të plot faturën lidhe me të dy. Neve këto gjëra që thotë për shembull nuk është se nuk dihen. Edhe aq më mirë e di bota futbollit këtë. Pra, ku ishim, çka kemi arritë dhe çka kemi bërë. Pra, ne po them. Këto gjëra dihen. Tash problemi është pse nuk thuan, ato gjëra edhe po të thuan, 66 vete ato që votojnë, nuk është se do votojmë gjithë. Nuk është se do të. Pra 6 ato 66 janë direkt lidhur me futbollin. Pra ato e din fare mirë. Nuk është se aty ne mungon shkalla njohjes që ne duhet ja themi, "Oh, shih se Armando ka bërë këtë." E din fare mirë ato. Sa kanë kurriz. E kanë kurriz, pra, normal. Dikush në rolin e presidentit,
dikush rolin e kryetarit të bashkisë investon për futbollin etj. Pra këto gjëra dihen, nuk është për shembull se ne po i mohojmë gjë të madhe këtij njeriu dhe po themi orti si ti ke bog të bënë, nuk po e them. Dihen pra gjithë që kemi shkuar në European dihet. Edhe që është cilësia sportive, edhe që kemi një ekip si Korçë që hyn në Europa League, edhe kemi të tjerë që kanë hyrë nga 2-3 ture. Mi para ditë po shumica po jo, shumica ka frikë, shumica ka frikë. Po jo më shpreh më këto gjëra thua. Këto problemi është këto gjëra janë për t'i thënë opinionet që shifnë njerëz pra tieni më realist kur analizohet. Ha bravo. Po kjo, në vetvete nuk e komenton garën, sepse ato që votojnë në 66, ato 66 kanë përsipër gjithë profesionin ton. Pra, çfarë mendojmë neve, do manifestohet kjo vota aty në. Pra ne me tifoza që duam futbollin, duam ekipet, duam kombëtarët, duam futbollin, duam moshën. Por për gjithë neve, pikërisht pra, dhe kjo është qeveria e futbollit, ja kemi deleguar aty në drejtën e votimit. Ti vetë ja ke deleguar ti presidenti rajonal. I thua ti do votosh për mua. Po mirë, atë thotë edhe ju se problemi është kemi mendimin ton për të votuar ti. Po ka pra, ja, jo, kur themi tonin, themi të delegatëve. Po pra delegati këtij. Ti pe telefonatë 2-3 ditë më parë të një aktori që po mirë, tash këtë gjë nuk i shmangemi dot këto gjëra. Pa politike totale. Nuk i shmangemi. Shiko, është politike, më i madh votë. Ta kalojmë mbetën edhe kështu. Është politike? Po. Kanë liçi e pengon atë kandidoj? Ja, s'ka. Jo, po kanë jo manovra të tilla. Jo politika të pruaj për ty. Edhe një herë. Dakor, mos ndryroj politika, absolutisht ai sinderuar le të kandidoj kur doj. Por ligjet shqiptare nuk e pengojnë këtë politikanët marrë pjesë. Politikanin jo. Por mua do ishte që shumë e udhës që ligjet mos e lejonte politikën, sidomos i deputet që të marrë pjesë. Ai le të marrë pjesë, nuk ka si të problem, po problemi është që ai e politizon garën. Penalizojnë, do të penalizojnë. Sepse votoi kryetar të bashkisë. Do të penalizojë ua. Unë jam shumë i qartë çfarë thotë më burr. Edhe penalizoj, si do të ndodhë edhe të penalizoj. Jam shumë i qartë. Por ligjërisht nuk e pengon dot zotin. Absolutisht. Dhe dyta, edhe në çfarë është bër, është dhënë suport. Është bër shumë e kamufluar. Për shembull, marr, e keni gjutur për shembull kryeministin të flasi për zgjedhje? Jo. Ke kryeministra? Edhe Rama. Edhe kush po kush e futi bashkëpinë? Prit patash, prit. Sa ka dhe direktivë, ha? Çeshë ka dhe direktivë. Das realitet. Çeshë ka dhe direktivë që thuhet un mbështes finën, a ka dhe kështu? Jo, ç'a kuptimi do kishte? Mirë, pra, po nuk është thënë pra kështu. Tashi problemi është që realisht neve nuk kishim qejf që ti ishe profesor politike. Nuk kishim qejf ne si botë tifozësh. Jo, sepse po. Po s'kishim qejf pra. Nuk kishim qejf, ti ishe një. E doshim një kandidat tjetër që vinte nga një pjesë tjetër, nga një shtresë tjetër, shoqëri. Mund të ishte si do biznesmen i fuqishëm. Ishte çfarë do të ishte? Nuk e kishim qenë. Ishte vetëm politikan. Më mirë është pra, të mos bëjmë lëra fjalë, them duke thënë që nuk qefi na do të ishte i tjetër. Nëse do kishte një kandidat. Dëshira ime, dëshira ime është kjo, që un si person jam partizan i rotacioneve. Nuk jam partizan i pushteteve të gjata. Sepse pushtetet e gjata dash pa dash çon autoritarizëm bën gabime. Edhe në politikë, edhe në pushtet vendor, kudo, edhe në drejtësi e tjerë, nuk jam partizan i pushteteve të gjata. Sidomos vendet me demokraci të brishtë, si jemi neve, që nuk janë ndërtuar me strukturat demokratike, nuk e kam qejf këto gjëra. Kam qejf që rotacionet janë më shpeshta, sepse ndryshojnë gjërat për më mirë. Ky është mendimi im. Por, nuk du politikën të jetë pjesë e sportit, pra të hyjë në sport. Por ligjërisht te individi nuk e pengon dot. Individ. Pra ne bëjmë fjalë kot. Ai është. Jo, me dakord, me dakord. Ka të gjithë të drejtën që të kandidoj pra. Pra, te po them. Te po them pra thash, dhe mendimi ti personal, por ligji nuk e pengon zotrin. Dakorda me ty po. A mund t'ja ushesh qytetarët shqiptar? Edhe profesusi UEFA-s që erdhi nuk e penalizoi profesusin. Tha, ne tha do jemi tha monitor që të mos lejojmë të bëhet fushat propagandë. Por ky është legjitim, tha. Një legjitim është ai. Ashtu. Tash ti dalim prapë ka ajo që tha merën tjetër, ka ajo që tha merën tjetër. Sa tash do themi, çfarë i takon Cezarit, i takon Cezarit. Çfarë vërtet? Tash neve kryetar, un jam tash tash po flas ndërkohë që futbollin, te futbollin që diskutojmë me paq qejf neve, me kaq dëshirë, me kaq pasion neve. E kemi qejf, themi pse nuk marrin ne futbollistët, pse nuk? Atë. E ditë që bashkiet marrin peshën kryesore në investimin e... Ta mbaj. Por ne themi mos votoj kryetare bashkisë. Jo, të votoj kryetare. Ja, po mirë tash. Të votoj po votoj. Po pse ti kryetari bashkisë nuk votoi para katër vjetë kur kishte një interes? Nuk kishte garë. Ka votuar, nuk kishte garë. Pra situata krejt ndryshe. Ka votuar, po nuk ka pas garë. Ka votuar kryetari, s'ka votuar. Ka qenë votuar, a? Nuk ka pas kandidat. Votuar ka dhënë gjithë
Kompetenca të shefi klubit. Po ja ka thënë Rona Batut. A pra. Tash kemi gar. Tash kemi gar. Tash më mirë që kemi gar apo mos kishim gar. Jo, sigurisht që të kemi. Doli Rudi Valla me 3 vota, doli teatri me 2 vota. Pra edhe kjo nuk është gar apo jo? Pra 100% vetëm atëherë ka pasur. Në mia u. Pra tash unë them gar. Tash edhe unë me ty jam tjetër gar, po jo gar e politizuar. Tash mi pra ne po themi mendimet. Po jo të morë me telefonti po nuk e bëj këtë ditë. Mi këto nuk janë gjëra të ndershme, nuk janë gjëra pozitive. Se këto janë fakte, po jo këto. Po realisht që nga viti 2001 a 2002 si i bje, kur janë bërë votimet e mas 2000-shit, dhe deri tashti realisht se rradha ka gar. Herë të tjera nuk ka pas gar. Herë të tjera ishte e paracaktuar. Ai edhe një herë që tentoi kryeministri i para 2013-s, Zot Berisha, të intimidonte atë, u gjetën instrumenta futbollistike, politike etj etj për ta larguar. U spastua me fjalë. Nuk e di me çfarë marrveshje, sepse nuk e hyj këtyre gjërave, po flasim vetëm për pjesën e fundit. Kurse kësaj radhe kemi gar. Tash, janë kryetarët e bashkisë. Ora kryetarët e bashkisë deri tash kemi investitorë të futbollit, valla. Dumz dumne, a nëse klubet do dalin pavarë, e investoi presidenti edhe stadiumin, edhe rrogën, edhe uniformën, dhe thotë kryetari i bashkisë un kritet për te, du vetëm atë që ti do të vetëm rendin publik. Këti. Edhe rendi mund ta marrësh privat. Edhe ora ke edhe këtë. Atëherë kompani private. Atëherë themi ne këtyre hap krahun. S'ke ti je person politik, s'ke drejt fare të vish votosh. Po si privatizojnë klubet pra? Mirë pra. Pra ne thashë bëhen pra nuk e duan. Ne bëhen domrë. Pra këto presidentë se kanë kryetar bashkish që investojnë për sportin unë respektoj. Absolutisht. Dhe them hika vllat je voton se ke dhon 500 milion lekë vit për vit. Që ne shkojmë shohim futboll. E kam detyrë, e kam detyrë ligjore. Po, po, jo, i thu, lekët paguaj, po s'ke për drejt votosh. Jo, jo, kam detyrë ligjore që të paguaj lekë për sport. Po, gjithë kanë detyra ligjore. Gjithë çfarë po flasim ne detyra ligjore, jo. Po pra. Jo, kanë detyrim ligjor. Me lekë ka detyrim ligjor. Po e lam këtu sepse nuk marrën dot deri në 10 natësh unë. Po e lam ke ke kjo pjesa, ke kjo 66 tash. Jemi këtu ke. Po, kjo 66 si do ndahet. Kjo, kjo, kjo është problemi. Kjo është pjesa më simpatike. Tu tash kemi ndërthurje të interesave. Kemi ndërthurje interesash klubesh që e kanë ndier veten mirë gjatë gjithë këtyre viteve. Gjatë kanë pas performanca pozitive, kanë rritur të ardhurat, para kanë qenë klube në këmbë, klube të forta që kanë interesat e veta. Kemi klube që janë aspirant që duan të ngjiten etj etj dhe mendojnë që finalmente mund të materializojë. Po i hapet një portë. Po i hahet mund, po i hahet mundi nuk marrë dhe që i takon etj. Që pra kemi klube që kanë interesat kundërta. Po. Kemi bashki që kanë interesat kundërta. Tash i tham politik, tash edhe këtu do luhet politik. Ja, tash u hap loja vetë. Po u hap loja. Tash unë kam përshtypjen që do ketë bashki dhe djatha që marrin pjesë votime, do votojnë për presidentin aktual dhe bashkit për qeverisë do votojnë. Bashkëfir. Ai ti numëroj me si bie. Po unë i kam bën një kështu del shumë. Çfarë konkluzioni ke dhënë? Shumë ngushtë. Aty do luhet edhe me kështu me po po blen ai vot me të futbe, edhe do ke edhe me të futbe. Po rezultati do nda shumë ngushtë. Do të thotë që do fitoj edhe 1 2 3 vota më shumë se sa tjetër. Pra i kanë 10 vota më tre. Sa bie do janë 10 vota. Juve ju thini pra kështu u ka shpendimin tim, ha, nga çka kam analizuar atë 6 se mos jem pro Dugus. Jo, si sportist keni të drejtë. Kjo jo është opinion, jo votim. Jo, po jo, ai ka të drejtë normal. Opinioni ka opinion kam dëshirë jam edhe edhe simpatizant. Është drejtë ajo. Se futbolli në ndritimin e tij ka është shumë përpara. Është drejtë ajo, më është drejtë ajo. Normal. Ti shprehesh edhe opinionin tënd. Opinioni jote është shumë. Tash unë nuk e di keni, bëm mbledhje juve, gjithë juve trajnerët e këtyn zonave që thotë juve me këtë profesorin do votoj. Normal. E keni orientuar, ja keni thënë aty mendimin tuaj se për çfarë aspiratash keni juve për sportin po? Jo, jo, për presidentin e ri. Pra keni kontaktuar këtë se ky do shkojë të profesorë juve aty. Si ky agron? Ni agron e pra. Gran Kroçova. E keni takuar agron, keni thonë agron. Secili mendimin e vet. Gati gjithë secili, tash jemi 3 veta këtu, skemi vetë. Jo, jemi 6. Jo, dakor, dakor. Këtë aspiratën, pse të thashë këtë aspiratën që ke ti gjithu, un jam për këtë. A i ta manifeston të, inshallah ta përson të shirë. Unë them, kupto, unë them si familje futbolistësh. E fatë, pra e thaj, një gjovë unë të, një gjovë. Nuk kam të shirë, a shë e gjithë thejti, nuk kam drejt më votën. Po pra, po ke profesusin të atë. Po ka profesusin tim, e ja për vendimin tim pro këtë kandidatit. Ga durë si kush voton? Mona?
Po? 1. Agroni? 2. 2. Këto. Po kryetari bashkisë. Kryetari bashkisë? Jo, vetëm 1. Durrësin e profesor presidenti. Po, ka një 5 votuese, 6 votues, po. Po, ja, po ka mi pra 5 votuese Durrësi është Shiaku, ky Suksi, edhe Kruja. Pra ato po them. Po Durrësi, Durrësin e ma jam Monia, 5 vota. Voton Monia edhe Agron Kolçova 2. Jo, jo, thash me të gjithë total më lart. Me të gjithë total rajon, apo thash për rajonin. Kryetari i bashkisë Shiakut. Po pra. Kryetari i bashkisë. Bravo. Suksi dhe Kruja, 5. Edhe Fushkruja 6. Po ai më i vënë. Ore pa gurra, çfarë lidhje kishe me këtë? Çfarë është atë gurra për Shiakun? Jo për Shiakun, janë Suksi. Atë gurra është për Suksin. Po është njësi administrative. Njësi administrative Durrësit, pra është atë gurra ka drejtë votës. Po. Ka drejtë në votës Asambeliu. Po pra ti jo thash me Agron Kërçova. Ka Agron Kërçova, 3. Kryetari bashkisë Shiakut, Kokomani, 4. Dhe është edhe i Kruj si e ka. Po pra 5 votos. 5 pra këto 5. Edhe Fush Kruja. Po jemi një se ka Kruj, një është një rajon. Po më po e vetë dinë shumë, i kam numëruar 5 ka Durrësi. 5 pra 5, këto janë. Tash është ajo me kalkulim me fjalë dilte. Ai që thotë për mua, për mua, për mua, ose ju si ka kënd vështrimin e vet. Po me çletzovon, me çka bisedu, shkon shumë balanc, është mund të ndahet me 2-3 vota. Varet varet si merr. Problemi është që këtu ka interesa. O do votohet me interesa për. Në fakt kryetari i bashkisë Shiakut, zoti Kokomani, kishte shprehur hapa, po, që deklaru votën. Që deklaru votën që ishte kundra zotit Duka dhe pro zotit Fina. Po. E kështë deklaru votën. Nuk e dim se si janë mendimet e 4 delegatëve të tjerë, po. Nuk i njof mirë me fjalë këtë të rajonit, nuk e di mirë, po di që kryetarët e bashkisë, për shembull kryetari i bashkisë Krujës, është orientuar, vota është orientuar. Normal. Di edhe me fjalë. I Sukthit dihet, i Shiakut dihet, pra këtë Durrësi dominon. Mirë, kemi mbritur në fund të emisionit, tashmë nuk na ngelet gjë tjetër veçse të presim ditën e nesërme për të parë rezultatin përfundimtar në lidhje me zgjedhjet që do të zhvillohen në Hotel Adriatik për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit, zoti Duka përballë zotit Fino, një duel shumë i vështirë dhe enigmatik do të jetë deri në momentin e fundit. Është edhe zoti Harloj, i cili ka të drejtën e kandidimit dhe kandidon, edhe ai është një kandidati i tretë, por gjithsesi gara do të fokusohet pikërisht tek zoti Fino dhe zoti Duka. E rëndësishme është që mos ketë presione, mos ketë gjurdhira siç ka pas te nuk e besoj. Te peshgritja te boksi, se i dim shumë mirë siç bëhen zgjedhjet tonë në Shqipëri. Le të shpresojm tek mbarvajtja e votimeve ditën e nesërme. Unë falenderoj të tre të ftuarit, nga unë natën e mirë dhe mirë u gjofshim në takimin e ardhshëm.